Por Dibra ka një rrezik tjetër, të cilin unë duhet ta diskutoj me ju. Dhe diskutoj me ndjejat më miqësore. Dibra ka rrezikun real të zhdukjes nga dige Skavicës. Unë duhet të rrëfeju të vërtetën. Në vitin 2005 u zgjodha kryeministër. Më vjen një kompani italiane, ishte njëshi i ndërtimeve të hidrocentraleve në Itali, nga më seriozet ishte. Dhe më thonë, zoti kryeministër, ne kemi kontratën të firmosur me Fatosnanon për të ndërtuar hidrocentralën e Skavicë. I them, kontratën e ke, po unë, me shumë keqardhje, asaj kontrate nuk mund t'i qëndroj kur. Më thot, pse? I them, zotri, a e rastisi bur fisnik, bashkë me një tjetër. Po të shkosh ti atje dhe të bësh një vizit në atë rreth, ti do binësh se ajo s'mund të ndodhi. A hidrocentral s'mund të ndërtohet. Më ndigjoj, por ai u këthyë. U këthyë dhe pas një muaj erdi prap me atë me grupin financiar, ke shumë kishe të drejta. Nuk përmbyte ajo zonë. Tani, të ngrihesh sot me mendjen e Enver Hoxhës, i cili ishte ai që ishte, dhe që kishte vendosë t'i mirëte të 20 fshatrat e Luginës Drinit dhe t'i qonë të në Hoxhar, po atje nuk i doli toka të mëmë plani, dhe të thosh se po ndërtoj dhe po përmys, për Dibrën edhe për Shqiprin hynë histori një nga kriminellët më të mëdhajt historisë, sepse nuk mund t'a bësh atë kur. Absolutisht është çdo gjë. Po mirë Enver Hoxha, se ai që ishte, po si ka mundësi ti, Edi Rama, të ndjekish pik për pik projektin e ti? Si ka mundësi të firmosish për të përmbytur mbi 6.000 hektar tokë buke, për të shpërngulur 37 apo 20 fshatra, para një jave, u publikua lajmi se këtë vit hidrocentralet private, të ndërtuara pas 2007, kanë prodhuar energji më shumë se hidrocentralet publike. Unë ju garantoj ju se vetëm shumë pak shtëpi, 10 shtëpinë të gjitha, janë vizë. Dhe s'do pranoja kur të ndërtoja hidrocentrale me përmbytje të gjëra, tokash, fshatrash, sepse kjo kohë ka kaluar për gjithmonë. Shqipëria sot ka njërin nga gazësjellësit më të fuqishëm në Europë. Shqipëria me kontratë, në qofë se do në të nërtoj termocentral, mund të marrë nga gazësjellësi 700 milion metër kub gazë. Shqipëria është vendi më me diellë, mund ndërtoj panele diellore kudo. Jo, po tani duhet të mbysim Dibrën, jo, Dibrën nuk duhet të mbysim. Ndaj dhe unë jam këtu për të bërë thirje ju, për të bërë thirje Dibranëve, kudo që janë, në këtë trevë dhe kudo që ndodhen,
në qytete tjera të Shqipërisë dhe në botë. Të mbrojmë Skavicën, të mbrojmë Luginë dhe të mos lejojmë ndërtimin e Skavicës. Nuk mund të zhduket Dibra. Dibër nuk e zhduket dot. Pushtuosit më të egër që e lakmuan aq shumë. Vjen tani Edi Rama dhe do të na zhduk me një projekt të nërhoqës. Këtu e thirrja ime për socialistët Dibra. Thirrja ime për çdo Dibran, për çdo shqiptar. Të shpëtojmë Dibrën. Ja pra, a është rrezik real Dibra? Dibra është një rrezik të tillë që s'ka qenë kur më shumë. Se kanë hy, kanë dalë ushtri, po kanë lanë kockat e ushtarve të tyre ata këtu. I kanë mbjellë me kocka. Kurse këtu tani do të na zhduk këto. Ndaj dhe unë e mbyll të fjalë për të dëgjuar zërin tuaj, për të dëgjuar shqetësimet tuaja, me thirrjen time më vëllazërore, për të gjithë Dibrant, të mbrojmë sot ekzistencën e Dibrës, sepse në qovë se 30-20 fshatrat e saj përmbyten faktikisht, Dibra do të jetë me kalim në kosë thjesht një emër në librat e historisë. Unë i bëj thirrje gjithashtu kompanisë Bechtel, i bëj thirrje. I them se mbetëm ndaj saj mirënjohës për jetë për rrugën e kombit, por i kërkoj të rishqyrtoj dhe të tërhiqet nga projekti. Ky është një projekt absolutisht çnjërzor në rrafshin social. Është një projekt antikomtar në rrafshin komtar. Ndaj dhe mos u mashtron nga Edi Rama, se ne do bëjmë gjithçka për të mbrojtur Dibrën, për të mbrojtur të shkuarën, të sotmen dhe të ardhmen e saj. Faleminderit.